kemi në ditar, dua me njerë të përshëndes zonjën Elisa Spiropali, ministre e shtetit për marrëdhëniet me parlamentin, që në bashkohet në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit për kohën, zonja Spiropali. Mirë se u gjej, faleminderit. Dhe po e nis me njerë me parlamentin sot, pse nuk i gjetët votat për amnistim penale? Duhet të pyesni ata që votat nuk i dhanë për amnistim penale. Duhet ishte detyra e tyre parsore t'i përgjigjeshin kërkesës së qytetarve, detyrës si deputet të kuvendit të Shqipërisë dhe një traditë parlamentare ku për votimet amnistive penale, që janë përgjithsisht ligje humane dhe sociale, ne kemi patur një konsensus në kuvend, Sonila. Denisa, iniciuat përpjekje e zonja Spiropali për ndonjë dialog politik me grupet apo individ në parlament ditës, në kërkim të 84 votave? Pa tjetër, ne kemi muaj që e zhvillojmë këtë komunikim dhe mudohemi të gjejmë këtë konsensus se amnistia penale, projekt ligji për dhënia amnistia është depozituar në kuvend në fillim të dhjetorit. Dhe ka qenë kërkesa jon që ai projekt ligj të votohej për festa, në mënyrë që ato gra dhe burra që përfitojnë nga amnistia të mund ktheheshin pranë familjeve të tyre dhe të shpenzonin festat me ta, ashtu siç ndodh rëndom në vende të qytetruara ku projekt ligje për amnistinë, për dhënie amnistie janë procese që votohen në kuvend pas një lloj dileme, sigurisht pas diskutimeve për kace. Të tilla diskutime ne kemi patur, formale dhe informale, dhe është për të ardhur keq që gjendja e opozitës dhe mungesa e konsensusit tyre edhe të brendshëm, por edhe paqartësia që ata kanë në raport me pjesëmarrjen e tyre në kuvend, i ka privuar ato gra e ata burra të kthehen pranë familjeve të tyre. Njerëz që mund të kenë patur probleme me ligjin në një kohë të caktuar, që nuk paraqesin asnjë lloj rrezikshmërie shoqërore dhe që do duhej që shoqëria t'i merrte sërish pranë gjirit të saj, sepse qëllimi i politikave penale nuk është surgjënosja, nuk është hedhja e çelësave në det, por është riintegrimi dhe riafrimi në shoqëri.